Më brëm folëm për buksin, e sonte do të flasim për karatin. E kush mund të jetë që në përna përfasën aqë mirë, është Herolind një shqipci. Mimrama dhe mirë se vene. Mimrama, mirë se gjitha. Herolind, të njësim me turneun para një jave që ishit në Rotendan të Hollandës, e një është si Premier Liga, si ka luat atje, pas i luftuar për medalit të brënst. Po, kemi qenë në Rotendan, do me thona, është Premier Liga në garë kualifikuse për Olimpiadën 2020. Unë isha në luft për medalit të brënst, ishta duke u dhe ishër deri në sekundat e fundit një gabim i imi edhe kisha me thonë pak një gabim i gjyqtarë edhe shkaj deri të fitoria kundërshtarit, por kështu përgjithsi është mirë për shkak se kur shkon më rej, do me thonë për medalje, grumbullon shumë pika për Olimpiadë. Kështu që për mu ka qenë një paraqitje shumë e mire, jam ja kime edhe shumë gara tjera, shpresoj që po me konë mirë. E ke pritur këtë realitet e në pozitin e tretë, apo ke kërkuar më shumë? Jo, ke pritur më shumë? Unë kom menu më shku për finale, do me thonë, më rej për vend parë. Jëmë balafaqu, do me thonë, në luftën e parë kom qenë me Amerikanin e cilin e kom mujtë. Luftën e dytë kom qenë me Gjermanin i cili është 2 herë kampion buhet edhe 3 herë kampion e Evrope. Ajë do me thonë, unë kam pushtë. Pas ta e ka shku në finale edhe në repasash kom fituju në luftën në kunder kampionit evropian aktual që është në kategorin time. Me rezultat 3-2 edhe pas ta e me francezin. Isha duke edhe eqër, por ndodhin këto gabime. Më mirë më ndodhin në Premier League se në ajë kampionat evropian në sërbëtur. E për me në lojrat olimpike, pik që i duke im ledhur, sa i knaqër, a ki gjasat të kualifikuash për atje? Për momentin jëmë në top 10 që më të mirë të botës në kategorinë teme, edhe tashmas që ty në rezultatëve, do me thonë Salzburgit që e go marrë venë e parë, edhe dy venët që kam qenë për medalje, do me thonë edhe në Dubai edhe në Rotterdam, menoj që kom e shdryp të top 4 që e ma e mirë në kategorinë teme. Pashtu i shpallur edhe sportisi më i mirë për vitin 2017, cëla ishte ndinja? Është tjera 2, do me thunë që shpallur në sportisti vitit, edhe 2016 në kom qenë sportisti vit nga Komiteti Olimpik, pashtu edhe 2017, është një djenje veçan, ku dhjetë së është institucioni maj lartë që e vlerësën, do me thunë, rezultatet një sportisti, sepse ku dhjetë ka pasë edhe disa që kampion buhet e kampion Evrope, edhe nuk kanë qenë asë njoni për i ty në kampion buhet e së Evrope. Ta shumë mirë o bua dhe me kategorizimin e sportëve dhe me krejtë, është një djenje veçantë kur mundje në djerë sa krejtë fiturët e tua e din që fa rezultatë jenë edhe që përblejë në fëndë. Këtu jam momente shumë të mira, po momente më të vështira cëllat i keshe, me cëllat i përbalur për këtë vetë që shkaj? Për këtë vetë, është një moment që unë jam e dorë, do me thonë të lëndu me qysh nga Dubai, i kam ligamente, do me thonë të shtypëra, po kur dje që jemi të luftu, do me thonë, për Olimpiadë, edhe unë nuk jem të endale asë një garë, shtu që ka këtë doktorë, ato në këmë thonë që ma kam bu me pushu, po nësë jem të pushu asë një garë. Ta është më ka ra pak me pushu që një adjohë, shpresoj që ka bu pak ma mirë edhe... A është gati të riparuajt këtë dhe? Këto ditë këmë shku kontrolë, këmë bu një rezonancë, menoj që këmë e kunë ma mirë se këmë pushu, edhe këjna dhe gara tjera, ndërsa ma e rëndësishmja është në maj, është kampionati evropian. Do me thonë matë në Novi Sad, Serbis. Atje ku me qenë një, po menoj, një ndërgarat ma të rinsërme tjetës time. Atje presi medale. Ishala. Përveç punës që ndimuar edhe nga trajnerët, Shqipe Zogjani, po ashtu edhe Femi Mala. Shqipja është një person që kom fillu... Kam dëgjuar që kojshi e ke pasë. Po, alo e këm. Alo një mje këm. Është një person që pimoshës 3 vjeqare ka qenë afërmeja dhe vazhdojnë me kënë cilë në falenderoj shumë për ketë mira që i ka bua dhe vazhdojnë me i bua. Ndërsa femija është kampion evropian, do me thonë, për flamurin e Zvicrës në karate, në federatën, do me thonë, botërore. është një garus, një trener, një shëki imi, cili mu me merë me shpenzimet e veta në Zvicrë edhe me ushtërën, bujna treningje bashkë, edhe unë ka një mu që unë me orë dhejri të këto medaljët e fundi, dhejri të medalja butërore, dhejri të ketë, kisha me falendëru shumë, edhe me i thonë që i shala vazhdo me kuna lovët. Cëllat janë kushtet për karateista, sepse aty kushtën të njërë palesër, nuk janë që janë edhe shumë të mirë kushtet? Kushtet, do me thonë, asë një sport, do me thonë, nuk është që i gëzën shumët, do me thonë që me bu treningjet e mira, mundje i knaqën me kushtet ose diçka, po nëse ti vazhë te e këshyrë kushtet ose nalësht të kushtet dhe thunë nuk e kam këta ose këta, ata tjerë të ushtrojnë edhe ecën, nuk të vesin ty që shikitin shtetanin kushtet, kështu që na mundohëm sa ma shumë me ushtru, edhe me fitu, edhe me emisil Kosovës, sa ma shumë me dalje, kushtet nuk janë të mira, krejt e dina, kena nevoj për mbështetje,
Po, po menoj që ja ka njës diçka, diçka, po menoj që këmë bua dhe ma mirë. E për mene më pështitim, po se ju ka më pështitur federata juve? Po ashtu dhe Ministria Sportit? Federata është, kisha me thonë, është institucion e cila merë një budget për i Ministris, tani... Zingjir. Unë kisha me thonë që edhe federata duhet mi pas sytë pak ma shumë të kana, përshka këse... Jena tu i sillë shumë rezultate, po nuk është të e bo punën e vetë mira, po këta përna që në përgarat mira, po shkojna do me thunë shpenzimet i kemë krejt hekta, këtu qana vy neve që mos me menu ose me pagu diçka ose kështë, po menoj që mundet me bo ma mirë, po nuk është që së të bo kusht gjë, po menoj ajo kryesoria që është nështë ministria e cila dhëtë me nda një budget për sportin tonë, sepse jena sporti i dytë maj sukses shumë Kosovë me medale, do me thunë profesionale po folim, edhe nuk e ka ndoha las një budget ekstra për sportin tonë, cilë t'jenë sport i dytë mas gjudës me njerë, unë menoj që për ata kishme që jeni kritik pëse ata nuk pëndojnë për neve për një kamp, ose për një përgaditje diçka, ose për neve kitë karatisat, unë kisha mi ju thunë që mi lëshu sytë e paka sporti karatis. E keni ngri zërëm në lidhe me kështë? Unë e kisha me thunë jem një garus edhe nuk mujmë shumë me hinë detaje. Ju personalisht po... Po kisha me thunë federatës, trenerav, ata të trenerat e repstacionit, ata me ngri zonin sepse jenë krejt me fakte, nuk ka që do me thunë jenë rezultatet jenë krejt edhe mujnë me kërku ma shumë kushte, pse jo. Kur dje që e sporti i dy, do me thonë për momentin Kosovë që pisi edhe rezultate Kosovës. Pse mos me kërku, e meritojnë apo menaj. Njo, po nejnë kryesur janë edhe të rinjet, sa ka interesin të këtë rinjet për të mire me karate? Prej viti, do me thonë, karateja gjithmonë e ka pas rinin, do me thonë, gjdoj dytin është ta thëtë këmë ushtru karate. Po prej pranimit në, do me thonë, si sport olimpik, ka bu një ndryshim të madhë ku shumë fëmijë tash po foli për klubin tim, ku ushtroj atë në klubin e karatesi për, jam përmi 70-80 fëmijë, prej moshës 5 vjeqare, 4 vjeqare, derin 10-11, të cilat shprejnë dëshirë dhe ushtroj me trenerën Shqipe Zogjani, për mu bu dikush, edhe është një ndjenje mirë kur t'i shetë që t'rit, po interesohën ka që shumë, prejnë të tu në mi ardhë, mi prunë, stërvitjet, mi këthyje, këtu menoj që është një sport që këmë shku një rangë me gjudën, nështëta jo bashkë si gjudë të dirit e medalja artë olimpike, po me medalja evropiane, botrore, edhe pse jo edhe me një medalja olimpike, këna me shku si baraz me ta. I përmene medalje, qka duhet të bëjë Kosova në mënyrë që të arri sa më shumë medalje në arrinë në tërkomtarë? Menaj mi përmisu kushtet sa më shumë në aspektin profesional, në mbikëshyre të karatistat të cilët po ka në rezultate, në ndë kisha me thonë me na që sa ma shumë kampe, me pas qasje me garus ma të mirë të botës na me ta rejën, po pse mos mu me konë me një kamp, me ushtru me ta, me këshysh qysh po ushtrujnë ata e kështët, më na përmisu pa kushtet financiare, menoj që edhe pse kemi medalje botërore, kemi medalje evropiane, menoj që kina mi prua lënë Kosovës. E përmene punën që e bëjnë ata duke ushtruar, a janë shumë largë në krasim me neve për punën që e bojnë ushtrime që i bojnë? Në me tregu një diqka, do me thonë Turqia e ka Federata Karatis Turqis e ka 5 milion bugjet. Edhe ata për kampionat evropiani cili mojët qëtash në maj, janë prej ngushtit, janë kam, këtë repstacionit. Do me thonë nështë na për shemull jena kënë ndryshe, na ushtruj na dyherë në ditje gjdo dit, e bojna, po na përgadit e do me thonë dikon me shku për shamull kam krejt jo ose diçka për këta. Na qa e bojna qëtu në Prishtin edhe one qa shkaj në Zvicër do me thonë të femija me ushtru me femina diçka. Për ndryshë shtetet tjera krejt do me thonë mshilën me një hotel, rrim bashk, ushtrojmë bashk, krejt fokusën e kanë të karatja, na i kem pak ma ndryshë, po apet qysh jena këna më rishën. E përmene më ire skuadrën të uaj i pan nga Prishtina, si janë punët atje, si përshkanë, a keni kushte? Kushtet nuk janë është shumë të mira, do me thonë kur bëtë foli për të kushtën, për të foli për gjërësi, për krejt, jo veç për veti. Është një knajtësia jemi, do me thonë që në klubin i pan jenë, do me thonë krejt garus gati më të mirë të Kosovës, kisha me vequ Alvinin, Orges Arifin, Blodin Parkashticën, Fortesa Orana, Yli Cenaj, Astriti, nështë edhe na i kujtë muna mi arru emrin, do me thunë jena një grëpë që jena të ushtru edhe jena kitë repstacion. Edhe që kjo është të na një mu shumë, sepse se cili është të luftu për ma shumë e ma shumë, edhe jena të i një mu një tjetërit shumë.
Por ti e sa e ka rritë javën e kaluar duke mbushur Serbën? Po, unë isha atje, nuk o marrë pjesë do më thonë për shkak lëndimit. Fortesa e ka marrë vajnë e parë, Orgjese e ka marrë vajnë e dytë, edhe Blodim pa ka shtitë sa e ka marrë vajnë e dytë. Ekipore e ka marrë vajnë e tretë Kosova dhe vajzat vajnë e dytë. Ka qenë një rezultat shumë i mirë. Kena pru medale do më thonë edhe ka kampionati balkanik. Është një gjë shumë e mirë. Po menoj që punin e të vejtë mirë. Federata mundet me punu e ma mirë, po së që së të punu. Po mundet edhe ma mirë, normal, na garus lypim dhe shmire ma mirë, apo kupten. Po menoj që me bashkëpunim, me konë bashkë, mujna me jetë shumë për para. Momentit që janë njësë mund da, me një anë dikush, ato kena me dështu këtë komplet. Një gjë që i prekupon shumë sportistat janë edhe vizat. Javën e kaluar kalojmë në fund demarkacionit që po vlitet tani do të ketë më shumë lehtësira. Po, sa keni probleme ju me vizat? Më tregu drejtën, unë e kam pasaportën shqiptare prej 2009-ës. Pas ke pështutit. Po, unë edhe Orgjese dhe Alvini e kem pasaportën shqiptare, sepse na kur së kohën Kosova e pranume, kena marrë pjesë për Shqipnin. Këta tjertë nuk pedi nuk kanë pas edhe shumë probleme me viza, po e kanë pas një problem që nuk ju ka leju ma shumë se 5-6 ditë, 7 ditë. A kështu mi marë i kanë marë gjithë, po menoj ta që për sportista bile me mujtë mu bu diçka ma e mirë, sepse ku djetë që dhe ato janë hargjime, do me thonë pagesa e vizave këtu gjithë. Për ata që se din, para se të meresh me karate, hapat e parë i ke bërë në basketbol. Apo të mungon basketboli? Da, basketboli, po mungon. Se është një sport që e du shumë edhe e praktikojnë ku e lirë. Kom qenë kampion, do me thonë, me kadet edhe union, me Sigal Prishtinën, me trenerin Fikret Shatën, në cilin e përshëndet shumë. Kemi qenë një gjenerat shumë e mirë, po në moshën 17, ofër 18, që të në vendosa që me lonë sportin e basketbolit, ku ditën rrethanat, kush të qysh bizotrejshin, shkurja, kush përshkon ma nalt, kush ma poshtë, kështu që në menua që me një sport individual, ka edhe ma shumë nashta ma pak që mundet diçka më të bu. Menoj që ti kur je individuale ka lëzën vetën, nuk mundet të kërkosh të... Individuale jena matë mirë. Kështë të që në menua me zgjetë që ato dhe nuk i bipi shmonë, sepse ku dje dhe i tash sukcesit e mija dhe menoj që kom i provalet. E pëse t'ka shti me lonë basketbolin për moment me karate? Pse? Kemi qenë një ekip shumë i mirë, dhe kur erë puna na me dalë senior ose diqka, ma ne u ndryshu krejt, do me thunë krejt loja e qasaj ekipës, edhe menova që ma mirë me lona, vdojnë krejtë sa me vazhduhet se diçka. Qëpa lidhe ka basketbolli me karate? Basketbolli më ka një mu shumë karate, shka ku pëse më ka një mu shumë shpejtësia, nuk kam shumë, edhe qëndrushmeria në kondicion, do me thonë, të cilën unë ala e praktikoj, do me thonë, dyar një flujë gjithë mu në basketbol, në termine, se unë një më në ala shumë. Menoj që më ka bu veç mirë, unë kam kujtimet mira, e praktikoj ala, mirë shumë. Erolen, shumë faleminderit që erdhe në emision. Faleminderit edhe juve. Shikues të nderuar, këtu jerë fundi arenës për sonte, me shpesh që jeni ndarë mirë të informuar, e ne do shihemi edhe në emisionin Kontakt, rreth orës 23:30, për të folur më shumë për përfaqësuesin e Kosovës A, atë 19 vjeçarëve dhe të U21, po ashtu do të kemi edhe ballafaqime mjaft interesante të kombëtareve evropiane, siç është Argentina, Spanja, po ashtu edhe Italia, Anglia. E për këto shihemi në emisionin Kontakt. Miropafshim!